2000 me telekomand gati për të ushitur janë sekuestruar në Milot. Ky është 24 vjeçari Arkil Selimi, e cili kishte fshehur lëndën plastëse në trup. Lëvizjet e 24 vjeçarit kanë qenë të monitoruara nga policia, ai do të transportonte nga Fushkruja në Lezhë. Arkil Selimi dyshohet se do të ushiste lëndën eksplozive grupeve kriminale. Nga hetimet e policisë rezulton se 24 vjeçari montonte vetë minat dhe më pas i tregtonte kundrejt fitimit të shumave monetare. Në qarkun e Lezhës, policia ka sekuestruar edhe më herët lëndë eksplozive artizanale, të përgatitura gati për shpërthim në distancë.